Ndodhi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, që për herë të parë i erdhë shpallja, duke qenë shpell, dhe rasti dhe historia është e njohur. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u friksua shumë me atë që i ka ndodhë në takim me Gjibrilin alaihi wasallam, dhe u kthy shtëpinë vet. U kthy te kush? Ha? U kthy te bashortja e tij, e cila quhet Khatija radiallahu anha, e cila ishte e para që e përkrahjat e tha, ja Muhammed sallallahu alaihi wasallam, o Muhammed, o buri im, o bashorti im, a gra tona, motrat, nana tona, sot kur të shojnë që ti në vërtetën, çka thon? Mos u dallo, mos u ban kështu, rri pak më larg, mos u ban i pari, mos u ban i fundit, mos u ban kërkund, mos ban kurqo, a mos jeton në fund. Hatijja radiallahu anha nuk tha kështu. E din të gjindjen Mekke, e din të rezikun, e një të Ebu Gjehlin, e një të Ebu Lehebin, i din të pasojat. O Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ti e njeri pastër, ti e njeri besnik, ti ndihmon fukarat, ti i viziton të afërmit, ti i përgdhel jetimat, ti Allahu nuk të humb asnjëherë. A ti thon këto fjalë ti të shpia? A ti thon ty këto fjalë shoshnia? A ti thon ty këto fjalë tjerët? Nuk ti thon. Pse? Nuk është ajo shëmbëltyra që të mirët prej Hatijës radiallahu anha, prej grave ndershme dhe devotshme, gruaja muslimane. Kështu do t'i thot burit vet, kështu do t'i thot djalit vet, kështu do t'i thot familjes vet, njani me tjetrin, mos e ki gajle. Allahu ti nuk t'hum asnjëherë. Pse? Se ti këtë e ban vetëm për hirë të Allahut azza wa xal, dhe duke qenë krah i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, grua femër, me emocione, me qefe, me si krejt gra tjera. Edhe këto gra që i përmendim kanë qenë gra, se sot grat kanë tjera gajle, zbukurimet e shpis, zbukurimet e trupit, zbukurimet e dynjas, qefet, lakmijat e kështu me radhë që për çdo ditë shtohen. Edhe këto kanë qenë gra, megjithatë gra të një niveli pak ma tjetër, të një shkallë pak ma të lartë. Khatija radiallahu anha e përkraj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Historia vazhdoi, historia e gjatë, ajo e cila të lën pa koment, ajo e cila të lën ty goj hapur, është ajo që e tha Ebu Hurera radiallahu anhu në hadithin që e transmiton Bukhariu, ku erdhi Gjibrili të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Erdhi Gjibrili, tha, ja Rasulallah, Khatija është duke ardhë me një enë, është duke pru ushqim ose pije. Subhanallah. Tha Gjibrili alayhi salam, fakraha alayha salam min rabbiha wa minni. Subhanallah. Kjo të lem pa komend. Nuk lem pa komend një femër e cila 2-3 orë vishet edhe zhvishet, zbukurot edhe parfimoset, dhe shumica e njerëzve habiten edhe maniten, mbeten me sy edhe me gojt hapur, pas një gjaje e cila nuk ka kur farvlere. Hatijës radiallahu anha, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i tha Gjibrili alaihi salam, kur të vijë Hatijja, bani selam. Prej kujt? Min rabbiha wa minni. Bani selam prej Allahut azza wa jall, edhe prej meje. Subhanallah. Atë len kjo ty pa komend, pasha Allahun po. Me të qu selam Allahu azza wa jall. A ka diçka ma shumë se kjo? A ka diçka ma të madhe? Bani selam prej Allahut, dhe bani selam prej Gjibrilit, edhe përgëzoje bibetin fil gjenne, me një shtëpin gjenne, me margaritar, me gurë qmuar, me rahati dhe pa zhurm, në qëtësi përgëzoje me gjennetin Allahut azza wa jall. Subhanallah. Këto e në gratë, këto e në të gratë që neve në mahnitin, që neve në habitin, që neve në lon, pa komend, që neve në japin shembul për gra tona, për motra tona, për nanat edhe vajza tona, po të njëjtën kohë edhe për neve, edhe për se cilin prej nesh që të mërë mësimë.